Përshëndetje, sot po përgatis një recetë shumë të shpejtë të turshisë, speca të kuqë të paluar. Vërtet, ja vlen me provu këtë recetë sepse përgatitet shpejt dhe lehtë. Dhe para se gjithashtu turshia ju del shumë e mirë dhe e fortë, nuk ju zbutet, edhe pse është pa konzervues. Fillojmë me përgatitjen. Në këtë enën këtu, unë kam parafërsisht 2 kg speca të kuqë të ajvarit. Dhe specat i kam pastruar mirë me ujë, ja kam hequr bishtat edhe farat, edhe tani i kemi të gatshëm për të vazhduar me përgatitjen e recetës së turshisë. Kjo është receta më e thjeshtë e përgatitjes. Na duhet sheqer dhe gjithashtu kryp. Unë këtë recetë do ta përgatis pa vaj, sepse specat do t'ju mbesin më të fortë. Në secilin spec të kuq, unë do të hedh mbrenda një lukë të çajit me sheqer dhe një lukë të çajit me kryp. Në të njëjtën mënyrë, do të veproj me të gjithë specat që unë mendoj me i përgadit. Specat me njëherë do t'i rendisim në tepsi. Tepsien, si që mund t'a vëreni, nuk e kam lyër me asgjë. Dhe kështu të gjithë specat një nga një do t'i rendisim derisa të mbushim plot tepsien. Ju them që kjo tepsi do t'jetë mjaftueshme për të përgatitur këtë recetë të turshisë për një kavanoz që i ka parafërsisht 1 litër e gjys. Pra, 1 litër e gjys. Tepsien me speca do ta vendosim në furrë, të cilën e kemi nxehur më parë, në temperaturë 180 gradë. Në furrë do t'i la 5 minuta. Pas 5 minutave do t'i rrotulloj nga ana tjetër. Vetëm 5 minuta i rrotullojmë nga ana tjetër, që të zbuten njëjtë në të dyja anët. Pasi t'i rrotullojmë nga ana tjetër, i lam edhe për 5 minuta të tjera në furrë. Do me thonë gjithsej 10 minuta në temperaturë 180 gradë. Vazhdojmë i rrotullojmë të gjithë. Edhe i lam kështu. Gjithsej pra thash 10 minuta, 5 minuta nga njëra anë dhe 5 minuta nga ana tjetër. Pastaj i largojmë specat nga furra. Specat janë zbutur pak dhe këto shumë lehtë tani mund të palohen në për kavanoz. Siç po e vëreni, pra janë zbutur pak, por jo shumë, të keni kujdes. Për këtë recetë na duhet karrota, hudhër dhe majdanoz, po ashtu dhe një lukë të mesme me kryp e mbushur plot. Vazhdojmë tani me përgatitjen e recetës. Tani na duhet kavanozi. Unë do të përdor për këtë recet një kavanoz syke që është 1 litër e gjys. Dhe do të jeti mjaftueshëm për këto speca që unë i kam në tepsi. Tani, në fillim, pra në fund të kavanozit, do të hedhim karota, një sasi më shumë, karota, majdanoz dhe hudhër. Gjithmonë të keni parasysh që kjo recet, nëse i hedhni më shumë hudhër, do të marrë shijen shumë më të mirë, sepse vërtet shija e hudrës është ajo që e bën turshien pak më ndryshe. Siç mund ta vëreni, specat janë të fortë, por tani mund t'i palojmë shumë lehtë. Pra shikona, janë të fortë dhe të mirë dhe po ashtu e kanë shuar lëngun e tyre. Vazhdojmë tani i rendisim të gjithë specat në kavanoz. Pasi kemi vendosur një rend speca, tani vazhdojmë edhe i hedhim krypën. Kryp këtu kam një lukë të mesme të mbushur plot, pra me maje. Hedhim nga pa kryp. Pra, në secilin rend, kështu do të hedhim krypën. Dhe tani karrota, hudhër dhe majdanoz, të gjitha kështu me rend, derisa të përfundojmë edhe do të mbushim kavanozin plot.
Parafërsisht, do të shohim nëse do më mbushet kavanozi me këto speca që i kam këtu, ose jo. Vajzdojmë edhe i rendise. Mundohuni të shtypni nga pak edhe të renditni pak më mirë që të zonë më shumë speca. Vajzdojmë kështu derisa të përfundojmë. Hedhim pak ryp. Majdanoz, hudhër, sa më shumë, karota dhe kështu derisa të përfundojmë. Pasi kemi përfunduar, ujin që e kanë quar e hedhin te kavanoze. Pastaj, këtu unë do të hedh gjithashtu edhe uthull të sallatës 9% gjithsej 120 ml. 120 ml janë të mjaftueshme për një kavanoz 1 litër e gjys dhe për këto specat për një tepsi që unë i përgadita. 120 ml uthull e sallatës në maksimum 9%. Pastaj vendosim këto rjetat kështu që specat mos na dalin mbi ujë, sepse nëse dalin mbi ujë, atëherë munden edhe pak me u zbut. Kështu kjo do t'i mbaj ashtu pa u lëvizur fare. Pjesa e kripës që ka mbetur ja hedhim mbi dhe tani i mbyllim mirë me kapak. Sigurohuni që kapakun ta mbyllni mirë që mos të marrë ajër pastaj pasi ta vakumojmë. Kavanozin do ta vendosim në tenxhere. Tenxherës do t'i hedhim ujë derisa të mbulohet deri në një sasi, pra sa është tenxherja, parafërsisht. Edhe kështu do ta vendosim në zjarr që të zihet. Parafërsisht, nga momenti kur fillon me vlu, do ta zieni 10 minuta ose 15 minuta. Pasi kanë kaluar 10 minuta, atëherë unë e largoj nga uji që ka vluar, dhe si që po e vëreni avulli po i delveç, kavanozet e shtrëngojni pak kapakun nëse lëviz për çdo rast, pra të sigurohemi që mbyllja të bëhet mirë, edhe tani e kthejmë me njëherë për mbës e mbulojmë dhe kështu do të alam që të ftohet deri të nesërmen dhe kështu pastaj do të aprovojmë nëse është mbyllur mirë ose jo kavanozim. E mbulojmë mirë edhe e lam kështu që të vakumohet mirë. Pastaj, pasi që është ftohur, do të aprovoni nëse është mbyllur mirë ose jo për të siguruar që turshia nuk do të prishet. Sepse nëse merë ajrë mund të prishet, pra pjesa e kapakut nuk e di apo vërehet, por ka shkuar të poshtë dhe është e fort. Turshia është e gatshme dhe mund të ruani në vend të ftoht. Mund të hapni pasi të kalojnë 5 javë. Unë do të hap turshien për t'ju treguar se si po duken specat mbrenda. Pas një jave e kam lanë edhe tani do të hap. Pra, ja heqim ajren për shkak se është evakuuar. Siç po e vëreni, specat kanë mbetur të fortë edhe janë shumë të mirë. Kjo ishte receta e radhës, shpresoj që ju ka pëlqyer, është një recetë që vërtet përgatitet lehtë edhe shpejt. Nëse ju do ta përgatisni, juve ju bëftë mirë. Deri në recetat e tjera, shihemi me video të tjera.